Titujt e rinj zgjedh lexuesi shqiptar për të lexuar, ndërsa listën këtë javë kryesojnë dy autorë shqiptar, Bashkim Shehu dhe Mira Meksi. Me njëherë sa po kam parë dritën e botimit lexuesi shqiptar për qafon autorët Mira Meksi dhe Bashkim Shehu, duke u shndëruar në dy titujt më të lexuar të ditëve të fundit. Thriller i jashtëzakonshëm magjik me rjet në faqet e romanit të shkruar nga Meksi, ku gërshetohen ngjarje dhe aventura të pabesueshme dashurore në vitet 1990, ndërsa romani kryevepra të pakryera nga Shehu është një roman i bazuar në një histori të autorit mentor Kosturi, i vendosur në periudhën komuniste të Shqipërisë, një përballje me tragjikën, ligjin, pushtetin dhe gjykimin. Është kryevepra fanjolla nga Bashkim Shehu, është një libër i ri i Bashkimit, Parisi vret, është një libër interesant, si luan me magjikë, luan me realizmin, po, një histori e vërtetë, si ka ju e vendosën në fokus. Vizitor besnik në libraritë e kryeqytetit mbeten edhe fëmijët e vegjël, të cilët zgjedhin që në këtë fundjavë të drejtohen librarive të ndryshme për të zgjedhur titujt e radhës. J.K. Rowling është një nga shkrimtarët më të njohura, mua më pëlqejnë shumë shkrimet e saj. Ditarët e peshkopes. Kam lexuar nishin, dyshin, treshin, tani jam duke përfundua katrën. Do marr këtë librin për peshqit, se të shoh botën e peshqve. Sa i takon letërsisë së huaj, rrëfim për dashurinë dhe errësirën i shkrimtarit izraelit Amos Oz, vijon të mbetet ndër më të shiturit.